Pra 700 metra objekti, ka 1000 euro me kushtu, 700.000 euro. Plus ku është gjysë hektari vend, kurse shitet me 420.000 euro. Prej Pejës, s'ka as 5-16 km deri te ky vendi, këtu afër Hotel Tanës, shitet trolli 45 ari e gjys për 420.000 euro. Ti shkon ka 1.000, vetëm objekti del 700.000. Po objektin e ki thuja se gratis, i legalizum për një punë benzinës fantastike, për një restoran, edhe trolli është gati gjysë hekteri. Thirrni në numrin e telefonit që e keni në ekran, bisedojmë. Pra afër Pejës shitet trolli për biznes diçka fantastik. Autobani, autostrada, Prishtinë Pejë është shumë afër qëtu. Deri në vitin e ri krye, 3 muj edhe bojnë 5 autostrada i bojnë. Pra, tu ardhë prej Pejës, Frekvenca qaq e madhe që gjysë ore tu prit pak mu paksu veturat. Tepër njerëzi. Pra, te kthesa për Dugujev është objekti i cili ka dy nivele, ka 350 metra katror dhe ka trollin 45 ari. Çmim diaspor nxito, investo në Kosovë. Diaspor nxito në Kosovë investo.